janë ndryshime që shkojnë në atë që unë e kam konsideruar si një qasje e re në këtë aspekt dhe për cilën kam folur qysh në fjalën e drejtuar Asambles Kombëtare në krye të punëve të këtij mandati, duke bërë edhe krahasimin mes ndryshimeve në një skuadër futbolli me ato në një skuadër basketbolli. Kështu që në këtë aspekt ndryshimet ishin të para, por natyrisht që nëse rrethanat do të kishin qenë të ndryshme, nuk do të kishte ndryshuar për rezultatet e jashtëzakonshme në punë zëvendës kryeministrja dhe ministrja e infrastrukturës dhe energjisë, që aktualisht në bazë të mbledhjes së zgjeruar të grupit dhe të planit të ri të kompozimit të qeverisë është ish zëvendës kryeministrja dhe ministrja e infrastrukturës dhe energjisë. Por gjithsesi për këtë temë fola pak në mbledhjen e grupit dhe rezervova dhe më mbetet e rezervuar e drejta që të flas në mënyrë më shtërruese pasi të kem lexuar edhe raportin e Këshillit të Mandateve. Nga 1 janari hyri në fuqi indeksimi me 2.5% i pagës bruto dhe për të gjithë punonjësit mësimor dhe jo mësimor të arsimit parauniversitar, që nuk është vetëm kaq, por për kategoritë me pagë nga 58.000 deri në 74.000 lekë në muaj aplikohet dhe një shtesë tjetër prej 3.000 lekësh, që do të thotë se rritja e përgjithshme për këto kategori arrin nga 4% deri në 5.17%. Kjo është një risi në buxhetin e shtetit shqiptar, pra indeksimi i pagave, gjë që është aktuale në këtë pikë të bisedës për mësuesit, por nuk janë vetëm mësuesit që përfitojnë nga ky indeksim. Gjë që ndodhte deri dje vetëm për pensionistët, sepse ato ishin dje mundësit. Sot kjo Shqipëri ka mundësi të reja dhe siç e kam thënë në kohë të padyshueshme kur i thon fjalës, pra atëherë kur këto gjëra nuk ndodhnin, kam thënë se do të ndodhnin, që sa herë të rrisim mundësit duke rritur ekonominë, aq herë rritja e mundësive do të kthehet në diçka e prekshme për njerëzit. Dhe është e prekshme aktualisht për 36.390 punonjës sistemit arsimor. 30.000 në arsimin parauniversitar, 1.500 në arsimin profesional, 4.890 në arsimin parashkollor dhe në konvikte. Me një efekt financiar të konsiderueshëm për buxhetin e shtetit, por tërësisht të merituar për njerëzit që përfitojnë. Dhe nuk është një shifër në tabel, është një mesazh i qartë se tani më nuk jemi më në kohën kur duhet pritur me vite për të parë një rritje sado simbolike page, por jemi në kohën që rrisim ekonominë, rrisim mundësitë dhe rrisim aftësinë rishpërndarëse të shtetit. Në fazën fillestare mbulojmë 100% kostove dhe pastaj në fazën e vlerësimit, financimi rritet duke shkuar me mbulim 85% për startupet që kanë testuar produktin dhe që po konsolidojnë modelin e biznesit. Ndërsa pastaj në fazën kur vjen rritja, atëherë pra rritja e startupit në fushën e lojës konkurruese, financimi shkon në 75% për kompani që janë në treg dhe që pikërisht po synojnë të ngjiten.